Zahiri u emocionu edhe nuk e përjetoj ke ranë. Dhe më thonë që mos prezenca e tina në aksione, kem nejt me Zahirin dhe një janar, diku dhe ka i 7-8 së bashku, unë u ktheva për Zvicër, që të bojmë disa pregaditje, dhe më thonë që Zahiri të pritën në Shqipëri edhe të kthehem ne të him bashkë. Zahiri pas i kthehna unë në Shqipëri, e ka papru Veqerim Kelmendin, e ka papru të plagosën 96 në Shqipëri. I mërzitet kryen dy aksione vesojshëm në Shqipëri. Zahiri kryen shokë të mrana, Fatbardh që i kryetën me sukses dhe ulën suksesshëm. Zahiri u emocionu edhe nuk e përjetoj ke ranë. Dhe më thonë që mos prezenca e tina në aksione me shokë së bashku, e përjetoj ke jashtëzakonisht ranë. Edhe nuk ju rrike, bile një aksion më tha, he vete, është fjala për Ilirin, Ilir Konushevcin, he pyete, tha the në telefon qysh e ka kalu, e thash, e, he ti ma mirë. Se ata kanë nejtë mrana dhe kanë ditë. Edhe hin ky pyetën në telefon, thot qeni mirë, vesh mirë, thot mirë, ka shku puna me sinjale, dhe më, të cilat kanë qenë, për mos të rënë dyshim, u krye shtëpia, bla bla bla. Edhe deli emocionuan, i pikshin lath. Është çka kije, pak pekzimi, pak ish mërzit që s'u kon prezent vetë. Thash çka kije, thash a ishin mirë ata, shok, tha mirë krejt, thash. A e kishin kalua mirë, tha mirë e kishin kalua. Thash po çka kije atëherë? Tha nuk e di, tha bal, se ma bëj ke herë bal, herë ja bësh ndaj njënë e tjetrin. Tha veç të ko shtirë. Tha shumë shtirë, tha të ko me përjetua, tha një punë kur e din, që ka met mu kry edhe nuk i atë prezent. Thash po mirë, thash e unë e qysh po do këtë ty kur pe di unë që ti je e s'po jem atë. Nuk e di, tha ti qysh e din, qysh e përjetë, tha po për mua të ka ranë. Shumë edhe, pas ju ktheva unë Zvicër, ai se lamë më prit atë edhe më shkue, nuk më trego heq mua, edhe vendos kthehet të mrana. Mas e kthehet në Kosovë, më thirë për i këtu në telefon, a mane qysh i e unë e të vetë, se kish mjete, kish sene për të përgatitë edhe pa të lash, që ndreke. Tha, jëm këthyje, është ku mëri e këthyje, tha, në Prishtinë jam. Është keq pas ke po. Vallo e tha, s'më nejtë mo. Nuk më nejtë, tha mua, dhe tha, jëm këthyje, tha, mirë, të kjanë ka mirë, kum kalu, krejt, gjitha, tha, po nuk më nejtë mo. Tha, shajliko. Që s'kishe mo që i thuhet, dhe mo, që bisedo, sepse e kish krye aktin të cilin u murën vesh me qëndru, Këtu po, bëhet.